Po, dëgjoj, në një element kemi dështuar gjithë në bisedë, që autori i vrasjes nuk është ish punonjës policie, po është oficer i Reneas aktualisht. Pra kemi të bëjmë një ushtarak aktualisht që merr rrogën në shtetin shqiptar. Pra, nuk kemi të bëjmë angazhim të ish forcave, po kemi të bëjmë me një ushtarak. Kjo është e reja që thot Gazmend Bardhi. Nga ana tjetër, punon sigurimi, shoqëri sigurimi. Ajo çfarë çfarë doja deklaroja është që doganierët në Rinas janë punonjës dhe dalin kundër qeverisë me lirinë e punës. Oficerët e Reneas dhe policia janë të gatshme të angazhohen me policinë. Se ku është kjo diktatura, që kjo qeveri s'kan rreth as doganierët, as bodyguardët, as policët, unë s'po arrit ta kuptoj. E para, e dyta, në të drejtën penale, ndahet katërcipërisht dallimi i vrasjes nga akti terrorist. Në Elbasan nuk kemi vrasje. Në Elbasan kemi akt terrorist. Pse? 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 Sepse, e parë, kemi një strukturë të organizuar me njerëz profesionist të një profesioni të caktuar nga qytetet të ndryshme. Kanë ardhur nga strukturë mbrojtjes votës të Bardhi. Mbaroj një sekond. Strukturë mbrojtjes votës. Dakor, dakor, ta mbaroj. Aty do të dal. Prandaj është akt terrorist. Sepse kemi njerëz nga 7 krahina të vendit që si përkasin Elbasanit, Shkodër, Tropoj, Kukës, Lesh, që nuk vinë rastësisht në Lesh, po vinë qëllimisht. Që nuk janë tarmatosur rastësisht, por janë qëllimisht. Që nuk janë aty pa një objektiv të caktuar, por kanë një program të caktuar. Që nuk janë aty për një, që u zgjua në mëngjes me një kaos, u zgjua ky bodyguardi në mëngjes dhe tha, unë sot do dalë për votën. Jo. Në mënyrë të organizuar, ka shkuar i armatosur për të mbrojtur votën. Është akt terrorist sepse ka një mbështetje të plotë.